Kategori nuk e kemi akoma qartë, e kanë ndërtuar reagimin në formë të tillë që nuk kanë kapur ata që janë porositit. Dhe u bëj disa të rast. Është disa të rast. Edhe njoftimi zyrtar deklaratën e parë pa zyrtare ka bërë 24 orë pas operacionit. Që po ti ke patent, fshi, këtë gjë bën, çon njoftimin për shtyp. Se ne për këtë bëjmë debatin, nuk e bëjmë debatin për tregu si është një fabulë, kupton? Jo, jo, kjo është ka pikpyetjet kryesore. Pikpyetja kryesore është kjo, domethënë që pse edhe duke ditë, që paratë janë aty, i shpëton kapjes ai që është porositi i parave, dërguesi dhe porositi i parave. Këto të tjerë sigurisht që mund të kenë marrë, jam dakord se nuk kam dëgjuar atë që e tha njëri marrin 2-3%, edhe riskojnë edhe këta që e bëjnë, por duhet të jetë dikush, duhet të jetë i madh dhe që të ketë 5 milionë euro për të transportuar. Që të vinë 4 milionë euro gati me një makinë, duhet të ketë garanci të madhe se me 4 milionë euro është. Po. Tani këtu se është fol shumë edhe Lorenzi foli pak. Natyrisht shefi i opozisë ka një informacion. Çdo bëje me te. Kjo është një pyetje serioze, është një pyetje që shtrohet. Ka një informacion se këtu është prishur ai mirëbesimi me spalve. Dhe me thënë, këtu informacioni për këto gjëra, po. Shefi opozitës, zakonisht e plas media, sepse duke sikur s'ka kujtja qënë, sepse komunikimi, mirëbesimi, bashkëpunimi, në rrafshin institucional, midis edhe burimeve të opozitës dhe policis, është prishur për shkak të një konfliktit mal që zhvillohet për qeshtin e ministrit dhe për qeshtet tjera, se duhet të rrim shtrengë dhe të flasim drejtë. Atëherë, për bashkëpunimin s'ka të duhet... Prit, e kam fjallë këtu që, nga ana tjetër, që ta mbyll, nga ana tjetër, opozita, shefi opozitës në rastin konkret, ka ato bindjet e veta, se në qofë se nuk denoncohet, nuk dekonspirohet, kjo është mënyra vetme që dekonspirohet, ose denoncohet dhe tolerimi që i bëhet. Dhe ne nuk mund të dimë, nëse sot do diskutonim këtu për këtë dhe a do ishte kap kjo sasin që ose s'do kishtë një denoncim. S'do kishtë bërë denoncimin. Bie ajo që thuhet se shefi opozitës e ka dekonspiruar për në favor të atyre porositëve, se e kam dëgju sot. Ska se si, sepse ata po të ishte dekonspiru dhe t'i kishin të rejeqë parat. Me qenë se që ka bo 3 ditë para... Së është asa jo, asë kjo më preqë, më t'i diçka në mes. Tu ka një mister, me gjitha të që ta mbyllu... Në Tiran, bret është budala lëku preqë, ta pranojmë, dhe naiviteti, nga të gjitha anët. Pra të përflasim, nga të gjitha anët, si e ti ketë robash është. Lorenz, kjo nuk në thot në i gjithë të resë. Së në thot gjithë të rekë, kjo pra... Ajo që ka kuptim dhe ka interes publik është që kë vend, dëmë thënë, është hami qinë porta... Përgjigja ime thot për bashën është e qartë, thot, është një shpifje e...